Një anije me rreth 300 klandestinë në bord kanë përritur mbrëm vonë në brigjet e Brindizit. Anija ishte identifikuar që 10 milje larg bregut shqiptar, por kapiteni anijes nuk pranoi të kthehej duke kërcënuar se do të hidhte fëmijën në det. Kështu anija u shoqërua deri në brigjet e Brindizit. Pas barkimit të refugjatëve, policia italiane arriti të identifikojë dhe të arrestojë kapitenin dhe dy anëtarë të ekuipazhit. Po dje sipas njoftimeve të rojeve bregdetare italiane në brigjet e Barit, kanë zbarkuar rreth 110 klandestinë kosovar, kryesisht vetëm nga Gomonet, ndërsa 400 të tjerë janë kapur në portin e këtij qyteti në tragjedet e linjës së pajisur me dokumenta falso. Me zbarkimet e dijeshme në brigjet italiane, numri i refugjatëve kosovar të mbërritur në Itali që nga fillimi i konfliktit arrin në 15.500 persona.